Çfarë njohim dhe si e njohim psikologjinë e shqiptarëve? Ç'dinim në të kaluarën për të, por mbi të gjitha për periudhën e diktaturës. Shqipëria e 28 viteve të fundit ka qenë një laborator i madh, i cili i ka dhënë mundësinë profesori Ylli Pangos të bëjë një analizë psikologjike në monografinë Psikologjia shqiptare, hulumtim në laboratorin tonë social-psikologjik. Në studion e Ora News kemi ftuar sonte pikërisht zotin Ylli Pango, profesor me mbrëma, mirë se erdhët. Një libër i ri i cili vjen fakt 20 vite pas librit me titull Psikologjia sociale. Një libër që është përdorur gjërësisht nga studentët e shkencave sociale. Dhe mbas psikoterapisë do të thosha se ka qenë një libër rreth 900 faqe që është përdorur gjithashtu dhe që është botuar në vitin 2004. Po, këto janë libra, do t'i quaja në një sens fundamental në kuptimin e nevojave që kanë universitetet tona për të në këtë disiplinë, dhe më thëmë për të studiuar dhe që zënë fill që në atë ditë të vitit 1997, ku bashkë me kolegë të mi, ne themeluam degën e psikologjisë, sepse më përpara s'ka pas psikologi këtu, ka pas një diçka të ideologjizuar, tip filozofie që e qunim psikologji. Profesor, përpara se të flasim për librin, fakt doja t'ju pyesja që prej marsit 2009-s, ku ju në fakt u larguat nga skena politike, por edhe nga skena publike, çfarë keni bërë gjatë këtyre viteve? Përveç se keni shkruar këtë libër të vëllimshëm që besoj se ju ka ngrënë disa vite punë. Jo, kam botuar dhe Zogun e Zi, që prapë e ka botuar UVT-ja, që ka qenë më tepër libër letrar me kujtime fëminie. Pastaj kam dhënë leksione këtu në 2 universitete, në Kosovë, kam shkruar dhe edhe kam përkthyer. Megjithatë jeni shfaqur pak. Ja, më pak sepse politika zakonisht është ajo që zë vendin e kreut dhe është vërtet veçantë dhe unë ju falenderoj që më ftuat sepse përgjithsisht siç u mbaj mend edhe në televizionin ku keni qenë përpara, juve keni bërë vazhdimisht promovim librave dhe kjo është gjë e mirë. Në kuptimin që ne na vlen edhe na duhet se në fund librat bëhen që t'i lexojnë shqiptarët. Po. Profesor, ju keni qenë mësues në fshat, pedagog, pastaj ministër kulture dhe ky libër është fryt i vëzhgimit tuaj në disa aspekte dhe në disa pozicione i shoqërisë shqiptare. Ideja ka qenë kjo që ne në vitin 97, siç e thash, hapëm degën e re të psikologjisë bashkë me kolegët, ishte një fakultet i ri në atko. Gjetëm me rreth 200 studentë dhe siç e do ta keni marrë vesh u kthyen një fakultet me rreth 2000 studentë. U hapën shkencat politike, sociologjia ishte hapur, puna sociale dhe gjere me ndihmën e departamenteve të universiteteve amerikane. Dhe në atë kohë, me thënë të drejtën, kërkesa e parë ishin libra, tekstet. Duheshin libra. Edhe në atë kohë, siç e përmendet, botova psikologjinë sociale që ishte libri i parë tekst në atë kohë, por një nga studentët, siç e kam thënë aty, më pyeti psikologjia sociale me që merret me analizën e komunikimit të njerëzve me njëri tjetrin, me analizën e besimeve të tyre, analizën e paragjykimeve të tyre, hierarkinë e vlerave, shumë të tjera, a do ketë një diçka tillë dhe për shqiptarët? Ishte një pyetje e bukur, do ta quaja. Dhe ju deshën 20 vjet për këtë libër. Jo, unë kam shkruar ndërkohë dhe libra të tjerë. Në fakt ai autori parathënës nuk i ka përmendur. Votimi ky mund të jetë votimi 15. Domethënë po ka qenë në fushën e psikologjisë dhe letërsisë. Po gjatë kësaj kohe, siç u thash, është botuar dhe psikoterapia, është botuar dhe Zogu i Zi. Janë botuar edhe libra të tjerë të kësaj fushë, domethënë që lidheshin edhe me psikologjinë edhe me kujtime të mira. Më intereson shumë brendia këtij libri. Si ka evoluar psikologjia shqiptare pas diktaturës, veçanërisht gjatë këtyre 28 viteve të këtij tranzicionit gjatë? Ideja është kjo që ju e keni shpjeguar edhe me shembuj në këtë libër. Ideja është kjo që problemi i parë është si nuk ka evoluar, pra si janë përsëritur disa fenomene që i ka vënë në duke Konica, Noli, Sami Frashëri, e qërem Bej Vlora më vonë, si ne në disa konstatime, jo vetëm të mijat, po edhe të medjave, të gazetarëve, po edhe të studiusve, ka rezultuar që shqiptari në disa gjëra ka përsëritur vetveten, në disa tipare psikologjike, ose në disa tipare të personalitetit që e dallojnë atë, le të themi, nga popujt fëqinj të Ballkanit. Kurse pjesa e evolimit pastaj është diçka që është e diskutueshme. Çfarë gjurmësh ka lënë sistemi monist? Domethënë, në qoftë se kompleksi, domethënë po e quaj i nënshtrimit, frika karshi pushteteve, karshi unë i quaj komandantët aty, liderëve, ka vazhduar të jetë dhe është një reminiscencë shumë e fortë. Unë kam vënë duke edhe diçka tjetër, që kemi edhe një energji pozitive që ka shpërthyer mbas viteve 90 si efekti kundërt i frustracionit të gjatë 45 vjeçar. Dhe kjo energji është shprehur me lëvizjen e shqiptarëve jashtë vendit, ku pavarësisht se çfarë vënë duken mediat e huaja,
fenomenet negative prap janë minorancë në krahasim me një numër shqiptarësh që mund i kaloj të 2 milionët, të cilët kur i thonë në Shqip kanë bërë progopi, kanë arritur të kapen kur i thonë atje, të bëjnë jetën e tyre, të japin goxha energji pozitive dhe të mos një breziri, se Shqipëria duhet dini, sipas një statistike ka pasur të paktën 60% në moshën 30 vjeç deri vitet e fundit, për popullsia e re dhe me energji. Pra, përgjigja pyetjes tuaj ka dy, ka një evolim dhe një devolim. E kuptoj. Ju e keni quajtur Shqipërinë një laborator social. Është ky libër një pasqyrë ku mund ta shohim veten tonë? Shpresoj. Edhe unë, kjo do të ishte dëshira ime që ta lexonin njerëzit dhe në fundit asnjë thënë apo e shkruar nuk është absolute. Libri zë vend për debate, jep mundësi për debate dhe unë jam i mendimit që gjithë ky terreni shqiptar është një laborator i madh social. Natyrisht që kemi ngjashmëri me popujt e tjerë, po çfarë na bën të veçantë ne shqiptarët? Çfarë keni spikatur ju? Po ja të jap tani të nisem nga një shembull fare i thjeshtë. Nuk po kalojnë, s'po flas për Francën dhe për Italinë, po marr Greqinë edhe Serbinë. Shembujt e protestave masive, jo të organizuara nga partitë, po dhe të organizuara nga partitë, po dhe protestat e gjata të qytetarëve. Rastet e fundit në Rumani për korrupsionin, me qindra njerëz, po në Greqi, po në Serbi që vazhduan, ju e dini 2 muaj sa vazhdoi protesta. Tregojnë që neve nuk e kemi akoma sensin e asaj që quhet formim demokratik qytetar, por gjejtësi për atë që ndodh në këtë vend dhe që duhet njerëzit marrin në duar fatet e tyre dhe të vendit. Në këtë sens ne dallojmë nga fqinjët, jo nga europianët që po e po. Kurse përsa e përket të përbashkëtave, janë vënë duke aty komunikimi ynë që është dediku gjakëzet, agresiviteti, dinamika me fjalë. Do t'ju pyes pak më vonë për ato, por duke bërë një analogji me Sami Frashërin, Shqipëria çka qenë ç'është dhe çdo të bëhet, shqiptarit çka qenë ç'është, por çdo të bëhet. Si na parashikoni në vitet në vazhdim? Parashikimi jo për të qenë optimist, po është një shprehje që do të shkojnë gjërat në vendin e vet. Besoni vërtet se duket sikur na ka vënë për fund politika? Do të shtoj diçka, që fjala është se kur. Pra, sa më shpejt. Por problemi është që nuk e dim shpejt apo vonë. Ajo që thatë ju është e drejtë, për shkaqet, po e them për arsye kryesisht politike ose të politikës, ne nuk dim kohën se kur do të arrijmë aty ku duhet, por tendenca mbetet gjithmonë progresive, është e pamundur të mendosh që do mbetet një popull i izoluar në Europë, le të themi në atë stad i cili nuk është ende stadi i demokracisë të vërtetë. Ideja. Profesor, një nga kapitujt më interesant është ai me titull Kush e komandon Shqipërinë? Dhe ju shkruani për liderët tanë. Ata e kanë të vështirë të dalin nga komplekset e së shkuarës, frikrat, ato aktuale, presionet, ndikimet e të fortëve të gjitha llojeve. Ata madje kanë të vështirë të dalin edhe nga komplekse, nga ato më të largëta si të fëmirisë. Komplekse që janë ngulitur dhe reflektojnë tek ata tipare të personalitetit, si ngurtësia, provincializmi, vrazhdësia, arroganca, zymtësia, denigrimi i të tjerëve. Këto janë tiparet e liderëve aktual? Në përgjithësi, në të këto 28 vjetë, unë do të them që këto janë tiparet të përgjithshme të jo liderëve, se fjala lider është një fjalë për mendimin tim të njerëzve që kanë drejtuar Shqipërinë. Shumë respektuar. Unë i kam qenë përgjithsisht drejtues dhe komandant. Sepse brenda tyre është komandanti prapë, e kanë të mishëruar, e kanë bërë dhe krahasimin. Problemi është ky që ata në fakt është e pamundur të shpëtojnë këtyre reminiscencave, sepse dhe të gjithë ne shqiptarë duke kemi shpëtuar ende reminiscencave të diktaturës. Pra ne vazhdojmë të modelojmë tiparet të kësaj periudhe dhe aq më shumë liderët apo komandantët të cilët nuk e kanë kollaj të orientohen në një botë e cila gjithashtu ta themi, është e vështirë të komandohet shqiptari në çfarë sensi. Ende nuk e kemi traditën e vërtet shtetëformuese, ende kemi shpirt anarkik, ende s'kemi qytetari demokratike. Pra dhe operimi i tyre me ata që kanë poshtë të vehtes, është i tillë që po të shikojmë të tërë së bashku mendon edhe drejtuesit, po edhe ne vazhdojmë të kemi reminiscencat të një kohe shumë të gjatë, pra brenda janë komplekset, është nënshtrimi, është frika, shumë. Si e gjykoni qeverisjen e kryeministrit Rama? Figurën e Ramës si lider? Unë natyrë nuk jam marrë me thënë të dhe kam tentuar të shpëtoj konkretizimeve dhe... Prandaj ju pyeta sepse u përpoqja ta gjeja në brëndësi dhe nuk e gjeta. Unë jam përpjekur, di pse, ideja është kjo që në qoftë se do fillosh të gjykosh njërin ose tjetrin, është e pamundur mos tonë që je një anshëm. Aq më shumë që siç e vutë edhe ju në duke në fillim, unë kam qenë i rreshtuar në një krah politik për një kohë të caktuar. Pra unë jam rritur asaj tendence, po e quaj, që ka pothuajse çdo autor i cili ka hyrë qoftë dhe pak në politikë për të mbajtur krahun e njërës, si thua, partia apo tjetrës politike. Unë jam përpjekur të përgjithësoj tiparet dhe aty brenda ju mund t'i gjeni
të gjithë së bashku. Të gjithë së bashku. Profesor, në hyrje të këtij libri shkruani, armiqve të mi që me mbrapshtit pa fund më dhanë edhe më shumë lëndë për psikologjinë dhe më ndihmuan të dalloj më qartë të mirët nga të ligjt tek këtij vendi. Do t'jap vetëm një shembull për të përgjigjur kësaj. Unë e kuptoj kur dikush që mund të ketë, po e them unë, një pakënaqësi, nëse unë s'kam kriju një pakënaqësi kështu konkrete, po supozojmë të synoj ose të sulmoj apo të denigroj. Por është, po them, e mahnitshme që njerëz me të cilët je ulur, ke pirë kafe, ke pas marrëdhënie shumë të mirë, në një moment caktuar çohen mbas berihajt dhe sulmojnë në mënyrë kaq të egër. Njofta të mirët, se kam pas dhe miq dhe kam, dhe ata që janë të çuditshëm se si mbrapa lëkurës së tyre të bardhë fshihnin me fjalë njerëz të çuditshëm. Dhe përveç kësaj në libër shkruani për nënshtrimin e shqiptarit, për përshtatjen me të keqen, për paragjykimet tona, agresivitetin që na karakterizon dhe si i ngjizim përshtypjet. Meqense ju keni qenë ministër i kulturës, dua t'ju pyes, çfarë mendoni për shembjen e Teatrit Kombëtar? Tani unë po të bazohem në legjislacion, monumenti i kulturës është që është hequr nga zona e mbrojtur për më tepër, bashkë edhe me muzeun dhe disa objekte tjera. Ideja është kjo, ai ka qenë monument kulture dhe i është hequr statuse si monument kulture. Vjet. Pra, po ta marrësh nga ana ligjore, çdo njeri mund të operojë kështu. Nëse një monument kulture ekziston, mund t'i heqësh statusin dhe ai pastaj nuk është më i mbrojtur. Si shpjegohet një gjë që ka qenë monument kulture, befas një ditë nuk është më? Ç'është kjo logjikë e prapsht? Që të bëhet monument kulture plotësohen disa kritere. Dhe nëse është bërë monument kulture, ka pas argumente që është bërë monument kulture. Unë me sinqeritet nuk e di cilat janë argumentat që i është hequr statusi si monument kulture. Pse? Mund ta pranoj faktin që është, do të thosha, një ndërtesë e cila nuk përfaqëson një mrekulli arkitektonike apo arkitekturore, më fal. Por nga ana tjetër, duke qenë e vjetër dhe përfaqësuese e një periudhe të caktuar, lind debati midis specialistëve, të cilët mund të thonë që duhet të ruhet, edhe thjesht për vlerat historike, dhe janë shkruar shumë, është debatuar shumë kjo. Pra, diskutimi mendoj unë shtrohet këtu, që ta mbyll, në lidhje me këtë. Diskutimi shtrohet këtu, përderisa është hequr statusi, ligjërisht ajo s'ka më mbrojtje. Por puna, kush janë argumentat që është hequr statusi? Profesor, ju falenderoj shumë për komentet tuaja, pra dhe njëherë i njoftoj gjithë lexuesit për psikologjinë shqiptare, do të gjejnë shumë çka për karakterin ton, dje dhe sot.